Kjo ishte shkolla në fshatin Kras të dytë, do të përdoret si qendër votimi me numër 3394 në zgjedhjet e 25 prillit. Por në një raport të OSBE Odir, deklarohet se kjo godinë nuk i përmbush kushtet për të qenë një qendër votimi, duke qenë se nuk ka dyer dritare dhe nuk ka as të afishuara listat e zgjedhësve. Qendra e votimit në fshatin Kras të dytë me numër 3394 do të jetë një shkollë në gjendje totalisht amortizuar dhe jashtë çdo funksioni publik. Në rregullin numër 1.c të kushteve teknike të qendrave të votimit të vendosura nga KQZ, përcaktohet se qendrat e votimit duhet të jenë të pajisura me ndriçim të mjaftueshëm, por kjo godinë, siç shihet, nuk është e pajisur me energji elektrike, nuk ka as dyer dhe as dritare, duke thyer kështu rregullat e vendosura nga KQZ. Në lidhje mbi këtë anomali, e cila vjen vetëm 6 ditë para zgjedhjeve parlamentare, nuk kanë munguar as reagimet e kandidatëve, të cilët e cilësojnë të papranueshme këtë situatë. Ajo që është shqetësuese në këtë rast është fakti se qendrat e votimit nuk mund të ndryshojnë në 40 ditët e fundit para datës së zgjedhjeve dhe nëse për këtë godinë nuk do të reagonte kandidati për deputeti Lëvizjes Socialiste për Integrim Vangel Tavo, i cili në një status të tij në Facebook ka publikuar pamje të godinës si dhe ka denoncuar rastin në fjalë, duke thënë se e ka raportuar këtë qendër votimi edhe në OSBE Odir. Situata do të vijonte normalisht për të përmbushur qëllimet për të cilat është vendosur kjo shkollë amortizuar si qendër votimi. Qëllime që mbeten të paqarta, ndërsa vendodhja e kësaj qendre nuk mund të ndryshojë pa një vendim specifik nga KQZ.